Ndërhyrja për të shpëtuar të vëllan më të vogël të përfshirë në një sherrë me bashkëmoshatarët i kushtoi jetën një 25 vjeçari në Vlorë. Aleksander Petanaj u qëllua me thikë nga një 15 vjeçar. Mbeti plagosur rënd dhe u dërgua në spitalin e Vlorës. 25 vjeçari qëndroi mbi 4 orë në sallën e operacionit, por nuk arriti të shpëtonte. Ai kishte marrë plagë në trup dhe një afër zemrës që rezultoi fatale për jetën. Ngjarja ndodhi në orët e vona të mbrëmjes së djeshme në lagjën 24 maj i Vlorë, pranë vendit të quajtur ish ushqimore. Petanaj, sipas burimeve, kishte shkuar aty për të shuar sherrin e të vullait me disa persona të tjerë, por është kthyer në objektiv të sulmit me thikë. Gjurmët e sherrit ishin të dukshme edhe disa orë më pas. Disa orë më pas, policia arriti të identifikoi dhe arrestoi autorin e dyshuar të identifikuar me iniciale GT. 15 vjeçari pritet të merret në pyetje në vijim në funksion të sqarimit të shkaqeve dhe rrethanave të sherrit që po gjaku Vlorën. Ngjarjet kriminale ku janë përfshirë adoleshentët janë në trend rritës, por vrasja në Vlorë është më e rënda e muajve të fundit.